Për 71.4% është rritur vdekshmëria nga COVID-19 në javën që lan pas, tregon raporti i Institutit për Shëndet Publik. Gjithse janë regjistruar 84 raste të vdekjes në 24 qytete. Në lidhje me moshën, 70 persona kanë qenë të moshës mbi 60 vjeçare, 13 persona të moshës 50-59, 3 raste të vdekjes në grup moshës 40-49 dhe 20 në grup moshën 30-39. Ministria Shëndetësisë informon se gjatë periudhës 19-25 tetor janë bërë 13.993 testime, ndërsa janë regjistruar 3.410 raste të reja me COVID-19. Rastet janë evidentuar në 35 qytete të vendit, ndërsa kjo paraqet rritje prej 27.4% në krahasim me javën paraprake. Pjesa më e madhe janë rastet të regjistruara në Shkup edhe atë 48%, të prekur ka nga të gjitha grup moshat, ndërsa më së shumti grup mosha prej 30-39 vjet. Pas dy testeve negative, si të shëruar janë evidentuar 1566 persona, ose 477 më shumë se javën e kaluar.